Zoj, qka të bon qitë momentin e dytë, zoj, djam mu ka e ban, nejse njerë të i pjo ka zjam të unge bëk që të rëkëm përësit, djam muzika të jonrejs, nash të në qitë vidim unë më unge copyright, po s'kam që a i baj, përse që djam fëllim ata cilët, në që i boshje, nuk i t'ja keni boshje djam, po si mas komentev, kështë që djam, jene ka esheni lugosh, po s'vëshni ka djam i kom drejt, që pak jene ka esheni kom lo pak shtram, për shkak se mi shti kont këtë mirë, kështë djam, mirë atë ishku puna te për nice, dhe i qëta është djam, të i ndrejt, dhe më thot, këtu i kina lytë zeza kont, për shkak jem se i kina bo si, dhe më thot, gjyre drunit, për mas e kina mundu djam një dros ekstra i një ka esheni, është një dros ekstra i mundu në, Ate është pa u qolla modemi, nëjse rrit njama joshim për momentit, ta që këshene? Tu e kema nëjse përficusën se pa u qollën djenë, dhe mosim një zvushni ka vrujme dhe këtë molli pa lovë se kom mëntu, po një e djenë dishtë me bo një pas dë vogël, mongën pak bërë kësh kak se dekja. Kështë djenë nuk përdi që ha me thoi një ka eshe një kejt lukë e kam dhumen, kje peset do të më kërkynë, djenë më vjen kretë peset se smujta mi live, po po dojna me ndrejq mirë edhe ta vojnë për shkak djenë se kalu tepe, ta është djenë nuk o kalu, në është tepe nice, veç do të me fshiso bo plën, shrofa të zinë, ati kina mundu, këtë djenë do me thotu të mi qitë shka zë, për shkak më smuduka dhe shrofi, kështë që djenë, kompetien halo pu është e kem, monitorat halo që është si qyshe lash pak ma hejët vise e kina nëjsh të avullinën, kështë djenë nuk di që me thotu valonin e kem që atje, Qa me mjë thot njëmë, mëni me bërë share, subscribe, komente, sot mëni komente, lene, po është djemë, nësë ju ka përqy që këtë projekt i zvushni, ka vdjemë, i këmë lanë shtramë që nuk janë më drejt, për janë pak të kërë, në më të këthinë sa abita, në më po është i kena përfëcu, sot edhe këtëp, në më se mi dhojë muzikë, se përshkak se kompitere nuk mundet mi dhojë fëqi, po kështë djemë, nuk përdi Bani që e të sepse për komente, është përsej se kom i pëllqy se to, për djemë nështë e bojnë edhe një vidi për seta, për shkak se këna bo pak ndryshime, këna me nëjtë edhe qka ma mirë, kështë që djemë ju kësha lutë thonë e shirë, sepse për komente, kështë mundet me nabo, e shko tepe, najtë se më këshin di mund tepe, për kështë djemë bani shirë, sepse për komente, edhe shion nëjstë me live stream edhe me video. Kështë djemë nështë e kom thonë dhe set live stream, më vjen kesh, kështë djemë, sorry, për ata cilë të më kanë prikë, kështë djemë, ju kësha lutë kejtë ata me nabo shirë, sepse për komente, edhe shion nëjstë me video edhe me, nështë djemë e bojnë edhe setup tuin, kështë djemë, Nëse jeni për setup, lejni komente full hashtag pusi. Kështë jam shkina me një përshëndetje për mje tung tung edhe kalufshi bukur.